artistët e humorit në skenë me një pikë tepër të veçantë. Mos harroni, presidentja çdo vit viziton QKUK-ën dhe për t'jell nëj lindje, nëj, sidomos është interesant kush lind ka hora 12 aty. Le t'i ftojmë artistët e humorit në skenë, Adnanin, Halimin dhe Qemin. No. Shuj me nonën. Shuj. Shuj për më skoj, shuj. Shuj më se ti s'kelin ponë, shka përkon? Shuj me nonën. Shuj se qëre kretari Prishtinës Shpenti ka premtu që ka mja vletu fëmive të lasës por qontat. Që murve. Shuj me nonën, që pje pak, pje pak. Po pje pak, shuj. Shuj përse që ka me ordë presidenti, ka me ordë me tanë gjitën. Qytetarë të dashur të Kosovës, unë si presidente e Kosovës kam ardhur në spitalin e Republikës së Kosovës. Kam ardhur në QKUK dhe si që peshini, ora vish ka kaluar 12 vjetë dhe ka lindur fushnja i parë për këtë vit. Dhe unë, si presidente e Kosovës, prindve të foshnjës një uroj suksese, që kanë kry një punë të lëllshme dhe të mundimshme. Her me rrim e her pa rrim, po ja kanë dalë. Unë, si presidente e Kosovës, bebushit vogël, i uroj fat, i shala për qëllë fati im e del pina i zarve. Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft Gjakovën, Zoti e bekoft uren e Klinës, Zoti e bekoft ambasadorin Del, që më hypi në maje. Te presidentes dhe mberi presidente, e lash uniformen vjerë, e lash radarin që ja pa ta morë dorën, e hina në zarfë, mos t'jo bezdisi, zojnë, si shkoj lindja. Pa i ty be, pëti mjek shka dione dhe laj zdi zërbal. Mirë po dukesh, edhe beba, mashallah, si drita e gjilani. Shoj. Që, shoj. Nuk e du me shut, unë e këm pas qef me linë në Anglisë, kompore, në Kosovë është katastrofë, s'kompore për kërë. Interesant, beba joj po flet ka kjo është një rast historik për Kosovën. Shoj. Po, ku më shme fole, zënja presidente, se shtatë zonë se më konton në mujë vishloj me këngu. Mere. Shuj me në qërë karë. Shuj. A peti kush është kja? Shuj. A peti kush është kja? Kush e kja? Kjo është gruja por. Gruja por, hama gruja por është hova. O djallja, ka të vish pak. Që e nënës kujt pak se po më vronë, qashtu. Qashtu se më kero paket. Pjeron vend keq. Qërë nënës, nuk është hova për presidentja, gruja por e shtetë. E para në histori Kosovës. Që në ke përru këto? A për merë cuclën. Marë, që është kjo? Që është? Majmun. Jo për ari. Mamuna kena bëllu Kosovës duhe. Shuj. A ki i brezë, zonja presidente, pak gjimi dhosë të temis për me zërë, më ka sartu.
Ha jepi pak se më ka zarptu jemi diçka. Kam, po me protokoll nuk guxoj mi dhon se shkeli kushtetuta. Po, a? Nuk mame, nuk duhet kësojnë atomin se e ka pa dogon. Me aktësi. Qytetarët e dashur E të ka atomin e Kosovës. tharpt. Une, si presidente e Republikës së Kosovës, djalin e vogël do ta pagzoj me emrin Tukulluki i Kosovës. Ama, po fetja. Paske hangër hudën. Tukulluki fetës, Tukulluki. Nuk du me respektu. Tukul, Apja Nikolës që to. Apja Nikolës. Mere Nikol. Mere. Se dën Nikola. Unë nuk du ma i mën. Se vujkoja e qaj atë. Une po shkoj se kam takim me ambasadorin Dill se na shta hinja pet në zonë. Veç pak presidente se kjo ka me thot diçka. Unë e kam një mesazh për qasmi dhe Kosovës. A ki pore? Jo, unë po duhe këtë në Kosovës, jo më në respektu kështë, po du të mi hek fmin për rrugë, mës me shqit cikare fmija, mësim so ma shumë, bishtu shtesat e fmive, Sigurisht. fmija mës më gjinë në rrugë, Ashtu. se është një katastrofe madhe për Ashtu. fmin e Kosovës, Ashtu. duhet të respektojmë so ma shumë. Djalli nonës, po ti e ko për president Kosovës? Ta puth fetja synin e Amel. Të dën feti. Natën e mirë. Dhe i rahat. Jepja pikat e gërqit. Natën e mirë. Presidente, faleminderit. Pije. Koj. Nej, dritë që tonë, nej. Fnej! Ku po thmive zhajtë? Vit pak, fnej. Mami Qiqa. Zonja zotëri, telespektator të ndëruar në këtë mbrëmje të bukur, Beni Baksi. Nuk e prita takimin me ty, buzët ishin gri, folën veç me sy. U dridha pran teje, si një gjithë e vjeshte, zemrat e pranuan, gabimin në heshtje. A duhet një zemër në jetë me u vra, që një zemër tjetër e lumtur me u ba. A duhet një shpirë gjithmon me lotu, që një zemër tjetër në këtë jetë me u gëzu. Jetova, por nuk isha gjallë, pa ty si kalova, nuk thuhet me fjallë. Jetova, por nuk isha gjallë, pa ty si kalova, nuk thuhet me fjallë. Takimin me ty, buzët ishin gri, folën veç me sy. U dridha pran teje, si një gjithë e vjeshte, zemrat e pranuan, gabimin në heshtje. A duhet një zemër në jetë me u vra, që një zemër tjetër e lumtur me u ba. A duhet një shpirë gjithmon me lotu, që një zemër tjetër në këtë jetë me u gëzu. Jetova, por nuk isha gjallë, pa ty si kalova, nuk thuhet me fjallë. Jetova, por nuk isha gjallë, pa
jetova, por nuk isha gjall. Pa ty si kalova, nuk thuhet me fjall. Jetova, por nuk isha gjall. Pa ty si kalova, nuk thuhet me fjall.